Një policë është lënduar në sy mbrëmjen e Sahanas në Lush, një tekst një autobusi godit me gur. Incidenti i rëndë është shënuar në afërsi të fshatit Golem, ku rreth orës 20:30, shetasi RK duke drejtuar automjetin tip autobus me targa Tirana 5631U të linjës Tirana-Athinë në rrugën automobilistike Rogozhin-Lushnje, në afërsi të vendit të quajtur Ura e Golemit, ka konstatuar se në pjesën mbrëmjeshme në mënyrë të menjëhershme i shtyr xhami nga një send i fortë, i dyshuar sigur. Si pasojë nga copat e xhamave të dritares së thyer, është plagosur në sy një polici i cili gjendej i ulur në sedilin e parë. Ndërkohë, mjeti i transportit është parkuar menjëherë në komisariatin e policisë, ndërsa nuk dihen motivet e këtij incidenti. Nga krye e veprimeve të para hetimore, rezulton se në xhamin e përparëm të autobusit me targa Tirana 5631U, në krahun e pasagjerit konstatohet një njollë e bardhë, rrumbullakët dhe krisja e xhamit dhe dëmet të tjera nuk vijnë re. Po punohet për sqarimin e plotë të rrethanave të ndodhjes së kësaj ngjarje dhe materialet do t'i kalojnë për kompetencë prokurorisë rreth gjyqësor Lushnje për vlerësim të mëtejshëm.